Aty ka një incinerator, por vitin e shkuar vetëm 24 ditë punoi, ndërsa këtë vit ka punuar me orë, duke bërë një majtë të madh me mbetje. Plehrat e Elbasanit shtohen e bashkë me të dhe mbetërinat politike lokale, që si vlerë njohin propagandën, duke mos dhënë llogari për problemin e tij që ka ky qyteti ndotur përjetësisht që nga metalurgjiku i dikurshëm e në vazhdim. Incineratori u ngrit me një mal të madh korrupsioni, duke ngrënë disa koka turku të Partisë Socialiste, por mbetet në Elbasan, as nuk incinerohen dhe as nuk sigurojnë energji elektrike, sikurse e përfshin kontrata. Aktualisht incineratori Rangalla administrohet nga shoqëria Ekoalb, e themeluar nga aksionerët e saj në vitin 2021, ku Bashkia Elbasan zotron 52% e aksioneve, pranë në mazhrancë për të marrë vendimet. Projekti ishte për incinerim mbetjes dhe prodhim energjie, por e vetmi energji që prodhohet nga incineratori është propaganda e nisur nga kryeministri Elbasanit Rama dhe e vijuar në Elbasan nga kryebashkiaku Llatja. Një nga kuajt e betejës në fushatën zgjedhore për zgjedhjet lokale të kryebashkiaku Llatja ishte se Elbasani është i pastër dhe kjo fal investimeve serioze të qeverisë dhe vetbashkisë që kanë administrim në të vepër të madhe. Por ku është sot Llatja dhe incineratori? Ajo vetëm që nuk është funksional, po bashkë me mbetjen mbytse po përpin dhe taksat e qytetarve që paguajnë për incinerim, ndonëse incinerim nuk kryhet. Nga një anë shpenzohen, e në anën tjetër mali me plehra bëhet edhe më i madh. Bëhet fjalë për mbi 100 mijë tonë mbetje që janë të ngrumëdhuara pranë incineratorit Rangall, që funksionon virtualisht, vetëm për propagandë, pasi faktikisht është i fiku me kohë. Vetë shoqëria pranon se kapaciteti i landfillit është e kaluar pa llogaritur këtu sasinë e mbetjeve ekzistuese në landfill përpara nënshkrimit të kontratës së qiras midis shoqërisë son AAPSK. Mbi situatën që ndodhet te Koalb, ka njoftuar bashkitë e qargut Elbasan që janë aksioner të shoqërisë në instanca të tjera, thuan ndër të tjera në reagimin e shoqërisë. Në fakt zgjidhja e shpejtë që bashkia e drejtuar nga Llatja ka gjetur është zjarrvënia e marrit me plehra, duke ndotur shumë fishk të qytet që prej dekadash është më i ndoturi në Shqipëri jo vetëm nga mbetjet urbane, por dhe nga mbetjet politike me shkresë në dorë.